Doktor Arbor Sheo, vaksinimi dhe efekti pozitiv në shëndetin ton. Doktor Arbor Sheo është unëmtuas shkendësor në Universitetin John Hopkins Medicine në Maryland, dhe shtetet bashkuara. Në një intervjis për emisionin for lyrshëm për procesin e vaksinimit, a i shprejt se vaksinimi është mjaft i dopishëm dhe ndikon në shmangen e numrit të lartë të hospitalizimeve dhe të vdekive. Covid-i ka shkaktuar probleme shumë të mëdha në tjitha vëndet, ka shkaktuar... Uh, sh dëmtuar shëndetin edhe ekonomik në shumë vëndet të botës, shëndetin fizik dhe shëndetin mendor. Mua se shkenstar më kanë dikuar për të menduar më gjatë se qëfar duhet të bëjmë për të artmen në hulumtime. Unë studimit i kam arruar në Kosovë dhe më pas fitova një burs për studimin në shtetë bashkura. Grupi ku më punoj momentalisht është i grupi vogëri cili është në fillimit e ti, por është pjesë e projekteve të nësishme për matjen e efektit të vaksinave. Ende jemi duke mbledhur të dhëna dhe duke zhvilluar analizat ndryshme. Vaksinat kanë treguar një mbrojtjet lartë, ndaj hospitalizimit, ndaj mundësisë për të shtruar në spital, ndaj mund themi se vaksinimi ka bërë efektin e vetë në evitimin e hospitalizimit dhe të vdekjes, sidomos në variantin e ri delta, nëse personat të vaksinohen janë shumë të mbrojtër, është prejor doktor Arber Shehu.